Ngushtimet e rrugëve dhe zgjerimet e trotuarëve kanë filluar të japin efektet pa harruar rreth rrotullimet, që së fundmi kanë bërë si korpullat pas shiut në qytet. Para ditën e sotme, një autobus i linjave për transportin qytetas e kishte të pamundur kalimin në rreth rrotullimin e sapo ndërtuar në të njohurin Sheshi Pranvera, pasi një makinë kishte parkuar në këtë hapësirë. Për disa minuta, automjetet kanë qëndruar të bllokuar në trafik, ndërsa drejtuesi i makinës së parkuar kishte shkuar në drejtim të paditur. Asnjë efektiv i policisë së qarkullimit rrugor apo asaj bashkiake nuk ishte i pranishëm në vend për të thonë fund kaosit të krijuar. Ashtu siç themi shpesh me njëri tjetrin, këto mund të emërtohen çuditëra shqiptare, nga ato të pakonkurueshmet dhe të paparat në asnjë vend të botës.